Sot në vend të Emës vjen Genti, po që do me thonë kjo? Që Emës do t'i bëjmë një kamerë të fshehtë. Ema dhe Genti kanë pas plan dikur që me ba një provë për një kangë. Dhe kena vendos datën dhe orën që Ema do shkoj aty. Por, kur do shkojmë në aty që do ndodhë? Na i tekst i sikletshëm. Po, do i bëjmë tek siklet shumë o plako edhe do shkojmë aty. Do e vëmë siklet bashkë, okay? Normal. Do ta vëmë siklet edhe vetëm ndiqeni edhe shifeni se çfarë do i bëjmë Ema. Qa reagimi më ndoj Ema kur shoh një tekst që ka përmbajtje pak me do fjale eksitim, jo po shalje, po kështu e nesi i zbulojmë gjithë aty. Ndiqen, Genti do shkoj para të montoj kamera dhe do vi unë dhe Ema. Okej? Jam kurioz, ha? Ikim. Jemi kurioz. Hajde. E gjetëm. Që bone, se me këtë emër e ma në gjetë. Genti, ça bën? Mirë, Si je? si jeni ju? Si jeni? Mirë, Jeni si je mirë? ti? Ta lësh prap? Jo. Qa duket o Gent? Të andale, mirë, si jeni ju? Si E, super vibe o plako, super Au, vibe për Ja, zonë. kjo është studio, E, a u sa e pëlqen studio? bukur, Po. Jepe një teksa vazhdo pa të Ai prova. shumë je fiksuar? Po, du të këndoja. Po mirë, hajde çohu pak të çohu vjerzonin, të hartojmë pikë mëngjesit si Ka të na pi bë kot. ves. Ke pi ves? Po, e Dinaldi. Okej. Dinaldi, ko di Ti tregova që Hajde do bëjmë pija ta vokaliza. Vokaliza, hajde Okej, na bëjmë. hajde. Po, di. Okej, hajde. Hajde ta ngropim pak zonën, ta shohim ku jemi. Do, re, Re, e, mi, mi, fa, fa, sol. sol. Po, al ka për ty. Partner Më qa pak, të po bo. qa të bërë, se na fiksoj. Qa Vokalica, kjo pra. vokalici, vokalit gjysmake. Sol. So. Me zonin tëtë. Pash zotën bënë seriozisht të plak se s'do rrim 4 orë më. Mirë, hajde. Ha. Se kam kohë pa këndu, kam 2 vite, 3 vjet, s'jam fut në studio, unë prandaj erdha se kisha qef më fut studio. Pse ma prishni ëndrrën? Mirë ke qef o vlla, ke qef, po duhet me knu ashtu siç duhet o vlla me knu, ç'është kjo? Që ëndrrët kena prishne, po ka pe qo prit. Po këndoj pra, po bëj vokalicat, ma bëj tani që të ngrof zërin. Po e ngrof e zoni ka gjysë ore, ngrof zonin. Qite, hajde. qite fytin të kondicionerit. Duhet zëri me u ngrof. Qite, do Para se me knu, hajde. Nisja pak tekstin. A nis pak tekstin. Se më vut në siklet, o burr, duhet ta bëj tamam, mos më jep stres o Alt. Për çfarë? Atë erdhi. Mora për suportim. Atë erdhi. Po më erdhi. Thot. Shala jote e gjatë më çon diku që se them dot. Jepi pak emocion. Sa herë tund para meje më humbet truri, më humbet sedra, më humbet çdo gjë. Kur të afrohem dhe i lag buzët pak, më vjen të të kap fytyrën, me ti kafshu buzët fort. derisa të më lësh gjurmë mbrapa. Kjo është strofa ime. Ç'është kjo zemra? Strofa e agentit. Është e imi. Po imja? Po ja, ke poshtë aty. Ja, shiko. Mos më shiko ashtu se e di që të ngrihet adrenalina. Po mos u sill si engjëll, se në kokë. Ke skena që si thua në asnjë këngë tjetër. Ua! Thua f*** mi si me qenë i padjallëzuar, po e di që në plazh nën hën, ti se ke iden për asgjë tjetër veç me ma zhvesh vështrimin nga lart poshtë. Ore, më Qa ke më la, mos u kap me fjalët, Mos u kap me kapu fjalët, me ndjenja temën, pak, me temën. Ose më çfarë është kjo këngë? Unë s'do dal me këtë këngë time të parë në karrierë time me dal me këtë këngë. Kapu me temën o vlla, Ka kuptoj. logjikën o plak si je supozohet se je çifte budalliqe gjan që shes kanga. Se bëhesh aq e Mrapa ke për të thënë f*** you f*** me f*** every day. O zemra, unë nuk e them, unë nuk e kënoj këtë këngë. Po jo më si Ç'është kjo këngë? Po, do shpjegoj apo pse më Gjë rast. këto. Po çfarë morali do shesu me këtë këngë? Ore, Po unë ti s'ke ardhur për me shit moral më shpirt, nëse jena moralist, tani do marr me po knu. të ketë kënga kuptim, të ketë ndjesi, të ketë ndjenjë. Ndjen pra f*** you, thot f*** me f*** every day. Mi. Si mund dal aty? Ni ç'është Po kjo? jo, ma ku e di ti se si është vija melodike, ti Gjë duhet vijën koncentrohesh melodike. edhe të kuptosh tekstin e ma. Duhet të kuptosh tekstin, ta ngjosh, ta lexosh. Edhe të kuptosh Shi, edhe shi, ti s'po mendon për muzikë, je tu mundu si me m'kap, si ma kthen, si më shtyn nga mrapa. Qa është kjo, mo? Si qa është më vlla, ti akoma se ke knu, qa është tot? Po jo, sa shkru, bën e ndryshme piano, e një kaj linjën ti e bën. Ka pe lexoj Po e di që në plazh, nën hën, ti se ke menjë për asgjë tjetër veç me ma zhvesh. Me zhvesh. Po janë të bë këngë, lloj lloj këngësh njerëzit të fol lloj lloj fjalë pisa, u preke Po ti nuk se ta është- zhvesh. Po nuk duare ta prezantoj veten si këngëtare të tillë, du të bëj një Si- këngë bukur, Si o vlla. vishet kjo më burra, do, a, që sa bukur vishet o vlla, edhe e ka menen të teksti, o vlla. A e kupton ti, a e kupton Është ti art kjo logjikën gjë, se është si mund logjika, bëhet, se si mund bëhet videoklipi, videoklipi do të del shumë bukur o vlla me ngjyra, teksti është shumë i lezetshëm. Me, oh, you, me, every day, babe. Trupa ton. Knoj i fije plak mos e Se lexo. kuptoj dot melodinë. Vetëm këtë pra, fuck you. Mund ta bësh edhe kështu. Fuck Trupa ton në you. breg të detit duket si një sken. Ah, e shef, Ah, ma. shef, Trupa ton si në breg vazhdoj të me detit. tekstin. Prit, jo, po do ndrojmë tekstin. Jo, Vazhdoj se me ma, videoklipin. Do ndrojmë tekstin. Do ndrojmë tekstin. Këto tekste kështu nuk do t'i lejmë. Fjalët kështu nuk do t'i lejmë. Për shembull këtë, baby im i vogël, në buzë të detit ti më heq do filtr, edhe kur flet kot unë të shoh trupin e mendoj gjëra që si pranon literatura e këngëve. Më zhvesh i pa djallëzuar shala gjatën, fjalë kyç është. A e ke Hajde, do këngë a je tu muzi, ta o me mua vlla, seriozisht e jo, ke qa ti, ka a kjo? njeh mu mor që se them dot atë tekst ashtu. Po ke për ta thënë më plak si i ke tha po tjetrit. Po s'është puna aty, mos unë e këndoj një këngë, sa jam këngëtare, unë e di që njerëzit nuk e ndoshta nuk e Këngëtare, u këndojnë. dole dhe ti këngëtare. A Mirë, bën mirë, gjithë okej, këngëtar. Okej. Do më bën dhe rregull, ti s'jam këngëtare. Mirë. Unë e këndoj dhe s'ka problem se show girl e këndoj, nuk është ndonjë gjë e madhe, por thjesht si këngë që du të prezantoj veten, Ai nuk ma du do ta prezantoj me koncentrohesh këtë pak mos me këngë. fol kaq shumë, a do koncentrohesh të knosh aty Nuk e gjatë këndoj gjithë dot, kohës, o Genti. O Ema, të lutem Gjatë su gjithë kohës po lodhëm. fol, Ka o, mundësi një strof me knu? Gjithë kohës po fol o shok. Knoje pak një strof. Po knoje o em. O em, knoje pak o shpirt, knoje. E di pse më she, po pse më mirë ta këndoj rap. Po knoje si të vi. Knoje si të vi, studio janë se ka, që bëj çat dush, çat Vin melodike, rregullon mrapa, pranoj agenti Kam këtu. 3 vjet studio është gjithë kohës tu bërtit, o vlla, duhet kuptosh diçka që të mësosh. Është vibe o shok, qetësia. Duhet të mësosh diçka. Fytyra jote më eksiton sa herë zgjohem në mëngjes. Po, Thuje. Qa, fytyra jote është nuk e them dot. Ore, Po qa sepse ke s'është ti fol, ma, pse fol kaq karakteri im. shumë? Po plako sa ja fut kotër ti. Fytyra jote më eksiton, është një fjalë botërore, e thu ti, natyrale. e thu ti që si- është energji njerëzore. Po. Ti as je tu thënë do të vrasë do të pres, që është Po nuk i ketot. shkon pra një profili. Me ma, nuk po më shkon mikrofoni, mua Po ti ajo si gjë. ministër. Po s'ka lidhje po. Fytyra jote më eksiton, mos shiko ashtu Ore, se të preko. ngrihet adrenalina. O, Ema, Ema, Ha. se ti pisët kë mikrofoni këtu, këtu. Këtu e knosh apo Do me knu as do me knu. Ka që Nuk du më me knu, si ta knoj unë A nuk do ta këtë knosh? këngë? Jo. shok? Si Po jo, çfarë mo, merret pra? ju këtu mu? Po si për qa ti disrespekton mu, unë ti në studio këtu rri këtu, O hajde, Genti, ky boje është tekstin i disrespekt ke. për mu. Në momentin që Ore, ti i ke më jep një gjitha, tekst e me të tillë, tekst, e me ti çdo më gjë. nënvlerëson mua. Si më të nëse- nënvlerësoj, Po, o vlla. nëse s'më çon një Ore, këngë ti the tamam. unë duj tekst të lezetshëm, du Provokativ. E, provokativ, Sa thash du. provokativ? E thash unë provokativ. Po ti Që pse të qes të ma hyj te punët e shumë. mia? Po ja të kam shok, që të kam shok me dal diçka e bukur o shok. Tjetri ka konsumu njohjet e vetja, lidhjet e vetja, marr këtu po, tamam. me të respektu Një këngë profesioniste. tamam, një këngë që Po, ka vlerë Tjetri për ka mua. bërë të gjithë ato këngë atu të Që respektu. më jep emocion kur të dal unë ta knoj. Mi të jep emocion më A shok. nuk duket këngë tamam kjo? Nuk më duket të këngë tamam. Me A, gjithë se- respektin që kam për ty dhe për Aldin, unë nuk vi fare në studio. Po si e heq s'vi në dot. studio, Jo, shok, nuk ka do pe ike. kno, Po jo nuk do jo, jo. ike o Aldin, më lër ti. Knoje refrenin Nuk e o knoj shok. Aldin, ç'është ky muhabet? Po ju mi ke me thënë. Po je ti me Gentin mor burr. Po shpu kam i thënë Gentit mire, jenë të rëzit. Po unë kujt i them? Po jo më ti e ke te kënga, te logjika, te mentaliteti, Po, le- me qenë me thy tabu. Do me thy tabu, a do thom. Po, do të Jepi shumë. pra Se, ta but Le kështu. mos u Kështu lodh, i di valla, mirë do me thyne. dal, hajde Do me dal. Do iki, Jo, pro s'ke për dal. Hiç, Le, jo, më jo dal, këtu. le, O, Jo, do jo. dal, do Me ike. knu këngën Nuk këtu, këndoj këtë Genti. këngë Le unë. dal. Jo, jo, vlla, jo, Le, do ta mos- bëjmë Nuk e refrenin. pranoj, Pa nuk knu dal. refrenin ti s'dal, o Nuk vlla. nuk Po nuk e bëj më, Nuk çiçi do më më bëhet bulej, every day unë. thot këtu. Ore, le, jo, bu, le. O vlla, s'ka si me dal, nuk ke si me dal o shok pak. Okej, ja, A do me disrespektu. Po, më ke disrespektu, Jo, hajde. sa pun disrespekt Po, kap në është fakt. disrespekt, jena me bë këngë tamam, me punu me Gentin. Hajde, gjithë mira Genti. Hajde këtë se a ka me fshet, o budallë, pa. A ka me fshet, o budallë. Seriozisht? Çka ka me fshetur? Ka me fshet, a kena pa unë e Genti, a kena lanë GoPro në të si. Jo, të më trema. Qa ke e trema në sta? Qa se isha gjithë që edhe më në studio. Po qa e Hajde, mos? hajde, të bëjmë këngë. O plak të doja me bë këngë. Qa më ngatroni këtë? Ama mos u mërzit, se ne po të themi kam me fshet, ti vazhdon prap. E Do e shkela bëjmë ka kujtu këngën. se ka me bë këngë. A do e bëjmë këngën? O Genti, e pe që, s'pari bonër. Po plak, a ta kënojmë bashkë atë këngë. E, si jam.